Unë besoj që të duhet të shikojmë gjithë këtë proces në një kontekst historik. Kur kancelaria na ka ftuar në Berlin në 2014, ishte era parë në historinë e këtij rajoni, dhe jo në historinë disa vjeçare, por në historinë shekullore e këtij rajoni, që liderët e të gjitha vendeve uleshin një tryez, jo për të vrar, as për të therur, as për të folur për të shkuarën, po për të folur për të ardhmen. Dhe për të vazhduar argumentin e saj, ky proces i hapi rrugë një vendosje të një komunikimi me Shqipërisë dhe Serbisë në funksion të zhvillimit rajonal në kushtet kur pavarësisht distancës afërt nuk ishin takuar kurrë. Tani, sigurisht që procesi i Berlinit ka nevojë për kohën e vet. Mekanizmat për të vënë lëvizje në funksion të investimeve janë mekanizmat të avashtë. Por ama, edhe Ballkani i Hapur që sot ne kemi si një nisëm të tre vëndëve që synojnë të përfshin të gjashtë vëndet, është rezultati i këti procesi, sepse këj proces nga ka dhënë mundësin që të kuptojmë se nga bashkëpunimi, nga komunikimi, nga ndërveprimi, ne mund të ndërtojmë të ardhmen e përbashkët. Dhe edhe konfliktet e trashëguara me vite e vite, në atmosferën e krijuar nga procesi i Berlinit, kanë më shumë mundësi zgjidhje. Dhe unë besoj që në historinë e këtij rajoni, këto gjëra e kam më të lehtë i them kur nuk është prezente zonja, se nuk i duron dot këto fjalët që tingëllojnë si komplimenta, po kjo nuk është kompliment. Në historinë e këtij rajoni, Angela Merkel ka vendosur një gur kilometrik për gjeneratat tëra. Dhe do t'jenë gjeneratat që do t'gjykojnë me objektivitet çfarë ka nisur në 2014 në tryezën e kancelares. Natyrisht që është legjitime për gjithë ata që jetojnë në këtë rajon që ti duan gjërat bënë më shpejt. Por duhet kuptojmë se jemi duke kapur zyer vjetra, edhe pse jo qindra vjet histori, dhe njëkohësisht jemi duke luftuar me një parambetje që është shumë e thellë dhe që vjen nga shumë larg. Kështu që unë jo vetëm që nuk e quaj dështim, por unë e quaj realisht një vizion afatgjatë që do të kaloj nga një qeverin tjetrën, nga një gjenerat në tjetrën, për të realizuar këtu në rajonin tonë, atë që kancelaria ka para parë. Dhe e fundit është, kancelaria vjen nga një shkuar që është ngjashme me tonën. Nuk e kemi pasur dhe nuk do e kemi, më duket, për shumë kohë dikë në lidershipin e politikës europiane që di çfarë është komunizmi, çfarë është diktatura, çfarë është censura dhe çfarë është ndrydhja e lirive dhe drejtat njerëzve në vetë parë. Dhe kjo realisht ka bërë që qasja e jo vetëm e kancelarës, por dhe e krejtë Gjermanisë ndaj këtij rajoni të jetë një qasje unikale. Uroj dhe shpresoj që kushdo që do të marrë stafetën të mos i kthej kurizin rajonit dhe të vazhdoj të ndikoj. Por, si do që të shkoj puna në Berlin, rajoni e ka marrë kthesën. Dhe Ballkani i Hapur është pikërisht vedia se ne do t'i çojmë gjërat përpara, pa pritur që të na marrin tjerët për dore, por natyrisht duke bashkëpunuar ngushtë me Gjermaninë, duke bashkëpunuar ngushtë me Bashkimin Evropian.